Banor këtu i lagjes? Unë jam banor i lagjes. Edi Rama të shkarkohet me sekonda, mos të rinë zyrë, na shkatrroi, na dogji. Erdhën fëmijët me na pa këtu, erdhën u dogjën, shihni që po bëhet. O kriminel, ik, o zagar. Situatë shumë e keqe. Shteti nuk ka marrë asnjë lloj mase. Nuk e di se çfarë është ky lloj shteti kështu. Sa banor ka kjo lagje? Kjo lagje i mund të ketë mbi 100 shtëpi. Pa shku ke pallatet. A janë evaku banorët? Janë largu të gjithë. Si duket situata me zjarrin? Situata shumë, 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 shumë. Është djeg ndonjë banesë? Veç një. Vetëm një. Nuk e këto. Në qoftë se... Që e një, dy janë djeg, më fal. Ose një ma përpara se nuk shikohet, nuk e kap kamera. A sa banesa rrezikohen në total? Këto mund të rrezikohen 200 banesa, pa shku ke pallatet. Muti, ik, ku i ke emergjencat? Ku i ke parat e vjedhura që na ke vjellë gjakun o kriminel?